Excuse me, siguron punësimin edhe të pamirituarve, edhe të pa ardhve, atyre që spremtojnë punë të sukseshme aty ku punësohen dhe përjashton taftit, të merituarit, talentuarit për shkak të lidhjeve të ndryshme, farefisnora, partijaka, misore, etjera, etjera. Dhe betejë kundër kësaj të keqje të madhe nuk është e lehtë. Me tutje, qeveria e vetëvendosjes dhe lidhjes demokratike, nëse krijohet koalicion mes tyre dy partive, ka edhe divarg dhe tyre shtetira. Duhet të bëj reforma në arsim. Arsimi është i ngarkuar me një varg problemesh të ndryshme që kanë pasoja në radhë të parë në cilësinë e arsimit, në organizimin e arsimit, në përgatitjen e pedagogëve, dhe një varg problemesh të tjera, të cilat kohë mas kohë dhe kanë karakter më të përgjithshëm politik, shoqëror, kombëtar dhe moral. Zoti Qosja, u dëgjuan disa të dhëna për njërin prej universiteteve publike, në të cilin u tha se një numër, 1% e madhe pedagogëve nuk kanë asnjë punim shkencor të vlefshëm të botuar, në të cilin u tha se një numër i këtyre pedagogëve akuzohen për plagjaturë, një numër edhe jo vogël, në të cilin u tha se një numër i këtyre pedagogëve janë fare të papërgjeshëm në veprimtarinë e tyre pedagogjike të tjera të tjera. Arsimi kërkon reform të rëndësishme, reform të thelluar. Pos arsimit, qeveria e re duhet të marrë masa edhe në fushën e shëndetësisë. Edhe shëndetësia është ngarkuar me probleme të ndryshme. Ka dhe një problem tjetër të veçantë Kosova. Ka një shpërfillje të kulturës. Kulturës nuk i është kushtuar kujdes dhe nuk i kushtohet kujdes, kulturës në përgjithësi. Ndodhë, fjala vjen, që këngëtar ose këngëtare të paguhen për paraqitje në një, jo në një emision, po në koncertet të ndryshme. Vërëmën, një këngëtare paguhet për paraqitje në koncertet të ndryshme, por nuk bëhet gjë për kulturën, nuk finansohet botimi i veprave të ndryshme në gjuhë të huaja për me cilave do afirmohi kultura e Kosovës, etjera. Zoti Qosja, ju besoj bini dakord që ato që shihen si prioritete brenda Kosovës ndryshojnë disi nga ato që shihen si prioritete nga jashtë Kosovës. Washingtoni dhe Brukseli janë të fokusuar të përfundimi dialogut mes Prishtinës dhe Beogradit, a do tjetë qeveria Kurti një bashkëbiseduesi rehatshëm për ta? Qeveria do duhet të jetë dialogu, unë do thosha, bisedimet me Serbin për Kosovën, natyrisht, bisedimet e Kosovës me Serbin për zgjidhjen e problemit mes Kosovës dhe Serbisë. Ne sot e dëgjum me kënaqësi deklaratën e State Departmentit Amerikanë, në të cilën deklarat përshëndetet populli i Kosovës për zgjedhje të suksesshme dhe demokratike. Ne sot dëgjuam lajmin për takimin e ambasadorit Shteteve të Bashkuara të Amerikës Philip Kosnet në selin e vetëvendosjes me kryetarin e vetëvendosjes Albin Kurtin. Dhe si në deklarat, ashtu edhe në këtë takim mes ambasadorit Amerikanë dhe kryetarit VDK-s u theksua nevoja e fillimit të bisedimeve mes Serbisë dhe Kosovës për zgjidhjen e problemit mes tyre që është me rëndësi për paqen e zhvillimet në rajon në përgjithësi. Unë shpresoj se vetëvendosja do i përgatis këto bisedime mirë. Kryetari vetëvendosjes deklaroi sot se para do të filloj takimet e dialogun me sërbët e Kosovës dhe do të bisedoj për zhvillimin dhe integrimin e tyre, e mandej të bëj përgatitjet për bisedimet me Serbinë. Kështë
kjo ishte një paraqitje e mirë e drejtë e kryetarit Lidhës Demokratike të Kosovës, e kryetarit vetëvendosjes, dhe ne mund presim se këto bisedime me Serbinë për dallim nga bisedimet e deritë tanishme do të jenë të përgatitura mirë dhe nuk do të vonohen shumë. Po a do të jetë kjo agjende vetëvendosjes në përputhje me agjendën që mund të jetë në Washington, Bruxelles apo në Berlin lidhur me dialogun? Tashti, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë caktuar përfaqësuesin e tyre i cili do jetë pjesëmarrës apo pjesëmarrës në këto bisedime mes palës shqiptare dhe palës sërbe. Tashti, a do jetë